Pas dy ish ministrave të transportit, ishte radha e drejtorit të përgjithshëm të autoritetit rrugor Afrim Qendro, për të pyetur nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Edhe zyrtarit Qendro që ka cëncuar prej muajsh Dashamir Xhikën, i janë adresuar pyetje në cilësinë e personit që ka djeni për llogaritë të dosjes së rrugës Tiranë-Elbasan. Dhe është shpjegime për hetimin e Tiranë-Elbasanit për segmentin rrugor. Në cilësinë e detyrës kam pasur në atë periudhë. Do vini sërish? Po unë e di. Pritet që së shpejti Prokuroria e Krimeve të Rënda Elisabeta Imeraj të pyesë edhe Ministrin e Infrastrukturës, Damian Gjiknuri. Ministri Gjiknuri ka dorëzuar kallëzimin për abuzimet me fonde të aksit Tiranë-Elbasan, referuar gjetjeve të auditit që konstatoi shkelje. Edhe Prokuroria dyshon se zyrtare ish zyrtar të autoritetit rrugor kanë shpërdoruar detyrën në bashkëpunim dhe kanë kryer korrupsion duke urdhëruar 12 ndryshime të kontratës fillestare, mbi të cilën do të ndërtoi aksi Tiranë-Elbasan. Këto amendime të pastudiuara i kanë sjellë shtetit një dëm ekonomik, vlerë e cila do të përcaktohet nga një grup ekspertësh të pavarur të kërkuar nga akuza.